Data 9 qershor do t'ul në bankat e shkollave maturantët në të gjithë vendin, kësaj rralle për të zhvilluar provimin e tretë atë të lëndës së matematikës. Testi për secilin nga provimet e detyruara do të përmbajë 25 pyetje nga të cilat 13 me përgjigje alternativ, që vlerësohen me 1 pikë secila dhe 12 pyetje me zhvillim të cilat vlerësohen me 37 pikë. Testi vlerësohet maksimalisht me 50 pikë. Nga Drejtoria Arsimore e Durrës janë marrë të gjitha masat e nevojshme për zhvillimin e këtij provimi, të qetë dhe pa probleme, kështu shpreh drejtoresha Lindita Mukaj. Kemi kaluar dy provime, provimin e gjuhës së huaj dhe provimin e letërsisë. Atëre kemi matematikën në datën 9 dhe lëndët me zgjedhje në datën 19. Në gjuhën e huaj kanë marrë pjesë 3102 maturant, në letërsi 3004 maturant. Dhe presim që në matematik të hynë 3628 maturant dhe ndryshimin në numër gjatë informacionit që po japë bëhet fjalë për maturant të cilët janë klasifikuar mbetës në vitin e kaluar dhe në varësi të lëndës ku ata kanë mbetur edhe numrat ndryshojnë. Matematika është një mjet esencial në shumë fusha si shkencat natyrore, inxhinieria, mjekësia, financa dhe shkencat sociale. Matematika merret me studimin e raporteve sasiore dhe cilësore të objekteve konkrete dhe abstrakte, si dhe me studimin e formave hapsinore. Ajo është shkencë që studion në relacionet dhe në thelbin e saj është kuptimi i numrit.